dhe në base kur u bën këta njerëz të rrezikshëm për Osmanin? Në fakt, për me përmbledh shumë shkurt, qytetarët e Kosovës tash e tutje, çfarë do që të dëgjojnë nga zotja Osmani, nga zonja Osmani, pra çka do që të dëgjojnë nga zonja Osmani për Albin Kurtin, 100% do të jetë e vërtetë. Deri sot ka gënjy, tash e tutje është e vërtetë. Po edhe çfarë do që dëgjojnë Albin Kurtin të folë për Vjosa Osmanin, është po ashtu tash e tutje e vërtetë dhe dje ka qenë gënjeshtër. Unë mendoj që ky është definicioni më i shkurt, më i mirë për relacionin e tyre, sepse Albin Kurti dhe Vjosa Osmani ngjajnë shumë mes vete. Mënyrën që kanë ardhur në pushtet, kanë ardhur përmes dhunës politike, përmes tradhtive politike, dhe çka është më e rëndësishme, edhe zonja Osmani edhe zoti Kurti kanë ardhur në pushtet duke me urrejtje, me mallkim, edhe me demonizim që ja kanë bë të tjerëve. Nuk kanë ardhur në pushtet se kanë pas vizion që shme ndryshu ekonominë, që shme ndryshu politikën e jashtme, që shme ndryshu shëndetësinë, që shme ndryshu marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me rajonin. Ata në pushtet kanë ardhur të shoh, të fy, të demonizu të tjerët. Dhe kanë ardhur përmes urrejtjes. Kjo është ajo që i përbashkon dhe urrejtja do të jetë ajo që i mban prap edhe në këtë konfliktin mes njëri tjetrit. Kështu që personalisht këtë konflikt unë nuk e marr seriozisht, po veshin ka me vendos, sepse fjalët e Albin Kurti për Vjosa Osmanin unë jam 100% i bindur se janë të sakta, dhe fjalët e Vjosa Osmanin për Albin Kurtin tash e tutje janë të sakta. A besoni se tani po i thonë të vërtetat për njëri tjetrin?